Situata sa përket në pjesën veriore është e tensionuar dhe kjo nuk është më dhe sekret, sepse vrejet çdo ditë një luftë psikologjike, një luftë hibride që është duke u ballafaquar operatorët e policisë së Kosovës në pjesën veriore me informacione dezinformate të caktuar që vijnë në kanale të caktuara edhe përmes bashkëpunëtorëve që ka struktura të sigurisë të Kosovës në teren, sepse as shumë informacione janë duke absorbuar struktura të sigurisë, sa që filtrimi i tyre dhe marrja e vendime konkrete mbi këto informacione po është bukur shumë e vështirësuar, sepse ka një grumbull të madh dhe personeli nuk është apo nuk ka mundësi që të marrë vendimin e duhur mbi këto informacione. Sa i përket kërkesës të cilën tani më ka shprehur në mënyrë publike përfaqësuesja e Parlamentit të Britanisë së Madhe, këto janë informacione pikrisht të 2022-s. Pra, kjo është ilira e lufta hibride, sepse po plasonin informacione që janë të vjetruara në opinionin publik dhe më pastaj po ndikon se struktura e sigurisë të shtetit të Kosovës të morën veprime dhe pikrisht këto veprime mund të hasin në rezistencë në rast se marrim shembull policia e Kosovës në sitë speciale do të hynë në kishë apo mënastira dhe nuk do të gjendet asnjëherë, si do të reflektojnë kjo në arenën ndërkombëtare. Do kishte me qenë temi goditja më e rëndë të pas luftës ndaj njësive speciale dhe kështu do kishte më legitimu narracion i krijuar nga pala serbe që ja pra këta janë duke bë represionet të caktuara terroriste të shtetit të Kosovës mbi popullatën serbe. Po kush i lëviz këto fije, zoti Shala, se në rastin konkret duket se është frytzuar një deputete britanike? Elir, këto është çështja, mos ta hapim kutinë e konspiracionit, po ka një lidhshmëri në mes qeverisë Kurti dhe përfaqësuesve të caktuar në Parlamentin e Britanisë së Madhe dhe partive përkatëse dhe struktura të sigurisë të Britanisë së Madhe, të cilët kanë shprehur një zëri qëndrimin e tyre në kuloarë të caktuar mbrapa me gjumë publike, mbrapa ato shashife dhe dihet publikisht ta mbështesin zotri Kurti në një veprim të tillë në teren, sepse në fund të asaj zotri Kurti nuk është i çmendur të marrë ndonjë aksion pa patur një mbështetje së dokodon ndërkombëtare. Ku dihet se tani Britania e Madhe nuk është pjesë e familjes së madhe evropiane, ka një qendrim të saj të prerë, ka interesin e saj gjeostrategjike, gjeopolitike. Pra këtu vërtet e lidhshmëria vertikale në mes qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Britanisë së Madhe, pavarësisht se ambasadori anglez në Kosovë është në kuadrë të ambasadave të Kuwaitit dhe një zëri ai mbështet çdo deklaratë që vjen, por mund vërejet një distancim të deklarimit të tij, sepse zakonisht reagojnë ambasadorët të caktuar të vendeve anëtare të Kuwaitit, ndërsa i fundit gjithmonë reagon ambasadori anglez si më i but në raport me qendrimin e qeverisë së Republikës Kosovës. Pra ne duhet jemi vigjilent, duhet jemi të ditur se veprimet në teren janë duke shkaktuar një kaos i cili de facto është duke rënë mbi supët e operatorëve të sigurisë speciale dhe në rast se nuk do të kemi të përshkallëzim të situatës në veri. Në rast se do të vazhdojmë me tutje avancimi me të tjeshëm politik të interesave të Kosovës në pjesën veriore, duke mos marrë për bazë fare interesat e faktorëve ndërkombëtarë që janë duke arritur sugjerime dhe këshilla, mund pritetim që vjeshta e 2023-s do të jetë një vjeshtë bukur shumë e koklavitur në kontekstin e sigurisë, e cila mund të atakojmë më tutje jo vetëm Kosovën, por edhe mund të ketë impakt rajonal, të cilin e ka programuar zotri Escobar në takim, qoftë në Beograd, qoftë në Tiranë dhe në Kosovë. Po.